Selam ecmain. Falendrimi takon vetëm Allahu subhanahu wa taala. Mëshira Allah që me pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me shoqtë e tij dhe me të gjithë muslimanët. Vazdojmë lenë Allah subhanahu wa taala me hadithin të cilin transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe lezum hadithin njohën e kalume, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i dhe kharesh dhe min menzilik, fe salli rakatin, kur del me shkuë prej shpijes dikon, fali dy rekate namaz na file, të mna anike më kërëgjësu, nga se kjo bëhat sebep, bëhat shkak, kjo namaz na file, këto dy rekate namaz bëhat sebep shkak, me të mbrojë ty e gjatë këti udhëtimi nga punë tek shija, ku e dha dakhalte ila bejt menzilik, e kur të vish, kur të kthejesh të shpija, fasalli dhe katen, fali edhe dyre qatë të tjera, të mna në keme të khalesu, se të mbrojnë Allah subhanu wa ta'ala prej qështive të këshija, masi që të kthejesh në shpi. Dhe qëllimi ishte me këtë hadith, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i nëzit besimtarët musliman me vepra vëlletare, me vepra shtes, me vepra na file. Se në përmjet këto veprave, thamë robi afrohet ditën e kiametit afër pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Ai që ka na file shumë, ai që falë sunete, ditën e kiametit në gjallët ma afër pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Pastaj, ai që e përcjellë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e fiton edhe ndërmjetësimin, shefatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ditën e kiametit për te. E kur ndërmjetëson pejgamberi alaihi sallatu wasallam për një rob, Allahu subhanahu wa taala nuk ia kthen ndërmjetësimin e pejgamberit alaihi sallatu wasallam pa pranuar. Pastaj, ai që dëshiron me hyrje në xhennet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka këshilluar me namaz, na file, me falë se më tepër namaze jashtë forzave, namaze vullnetore. Dhe Allah subhanahu wa taala thënë Kur'an: "Kul atiu Allaha wa atiu Rasul." Në shtronin e Allahut e përsëri sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. "Fa in tawallu fa inna ma alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum." A nëse dikush nuk e praktikon fenë, atër e ka me marë dënimin për vete ajë, kurse gjithë e qëri për juve, i një përgjes për veprat e juve. O e në të ti uhu, e nëse i nënshroni e përsjallë e sunetin e pejgamberi se në Allah rësëllën, të hëtëdu, i udhëzon Allah subhanu të alë juve, o ma la rasulli illa l-belehu mëbin, a pejgamberi a njësë dhe sëllën ka pasë për të ty në më në të rëgur neve. Kjo është rruga drejt, pastaj, në është qështë e jonë me zgjedhë rrugën kush do me shkuë për zjarë e kush do me shkuë për gjennet. Po ashtu, Allah subhanu wa ta'ala në jetin tjetër të regon se ata të cilët e pasojnë sunetin e pejgamberit alaihi salatu wasalam, falin namaz na file, falin namaz e sunete, mundohen me hecë qysh ka hecë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e me punu që shka punu pejgamberi alaihi salatu wasalam, thot Allah, kul in kuntum tuhibun Allah, nëse menoni se doni Allahum subhanahu wa ta'ala, fattabiuni, punoni që shka punu pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, namaz që shka falaj, agjërim që shka gjëruaj, zëqat që shka buaj, hajt që shka buaj, gjitha. Nëse dikush e lëgarit vetën për pasusve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ama kërkun nuk i ka punkt me pejgamberin alaihi sallallahu alaihi wasallam, as nuk falë
sünnete çysh ka fol pejgamberi aleyhissalatu vesselam, as nuk fal nafile çysh ka fol pejgamberi aleyhissalatu vesselam, as pamje nuk e ka sikur që është duk pejgamberi aleyhissalatu vesselam, as fjalë nuk e ka që ka pasaj çysh është ky pasues i pejgamberit aleyhissalatu vesselam. Me çka, çfarë? Nëse një person që i thot vetes besimtar, ma shumë përngjan për nga duka e ti me që fartë se sa me muslimantë me pejgamberin aleyhissalatu vesselam, qysh me i thonë ky vetë se është ehlu sunne, pasusi sunetit pejgamberit aleyhissalatu vesselam? Nëse punt nuk i kasit muslimanve, duke nuk i kasit muslimanve, fjallë nuk i kasit muslimanve, me qka ka lëzona i se është musliman? Për të tha Allahu subhanahu wa ta'ala, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Nëse e doni Allahun subhanahu wa ta'ala, hesni rrugës Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah. Se nëse hesni kësaj rrugë, Allahu subhanahu wa ta'ala ju don juve. Wa yaghfir lakum dhunubakum, edhe ja fal gjunahet e juve. Wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala është i mëshirshëm, fal shumë. Ky ajet, kanë thonë ulemat, është edhe ajeti i sprovës. I sprovon, i qëtë në sprovë, ata të cilët të thonë se jena musliman. Ata të cilët të thonë se e dojnë Allah. I sprovon, in kuntum të hibun Allah, a doni me ditë ju, a doni Allah, ma nuk e doni. Atëre, shenja, për me dit, a do një Allahun, ajo është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse esni rrugës hapave të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e do një Allahun. Nëse nuk jeni hapave pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk jeni që e do një Allahun. Kjo është fjallë, veç që e ka folë të kush, se e do një Allahun, ja është musliman, a nëse nuk është në rrugën, hapat, në punë, në veprat, fjallët, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo nuk ka të bëjë kur që me dinin e Allahut, asë me fejnë që Allah subhanu të në kanë nërguën neve. Atëve kja asë provë, in këntum të hibun Allah, nëse e doni Allah subhanu të në, fe të bjohuni, dohet me punu që shka punu pejgamberi alaihi sallatu wasallam. Në qështet e dynjas, e qështet e ahiretit, e qështet e ibadeteve, në gjitha qështet, me punu që shka ka uzu si pas mësimeve, unëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, nëse jesmi si pas se rrugë, Allah subhanahu wa ta'ala ka premtu se ka më dasht juve, o e këfir lëkum dhe nubekum, edhe ka me afal gjënati juve. Ka thonë Sehr ibn Abdullah, në prej selefve, alametu hubbillah, shej me të regu se e dën rrugë Allah subhanahu wa ta'ala, hubbul Kur'an, është nëse e dëni Kur'anë. Shej, aj që e dënë Allah subhanu wa ta'ala, ose kusht për Allah subhanu wa ta'ala më në dash neve, është pasimi sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me e si pas rrugës ti. Pastaj shenjat e tjera, thot aj që e dënë Allah subhanu wa ta'ala, pa tjetër duhet me e dash Kur'anin. O alamet të hubbil Kur'an, e shenja që dikush pejron dhe e dënë Kur'anin, hëbën nëbiji sallallahu aleyhi sallam është dashuria për pejgamerin tërë Muhammedin sallallahu aleyhi sallam. O alamet të hëbën nëbi e shenja se e do në robi pejgamerin sallallahu aleyhi sallam, hëbën sunne është me dash sunnetin e ti. Dhe gjene se këtë janë qështje transishme, qështje janë temelit fejës, qështje me cilat regulohet feja, nëreqet feja, nëse punohen, nëse jenë prezente këto vepra të na, dhe qështet nëse s'jonë prezente dhe na prishet feja, s'ka feja këj person. Dhe thonë shenjë, aj që e dënë Allah subhanu tala du të me dosh Kur'anin, se Kur'ani është fjallë e Allah. Nëse dikush pretendon se e dënë Allah, aman Kur'an ka disa vrejtje, ose disa gjone i përqim Kur'an, disa si përqim Kur'an, këj nuk është musliman, kjo është kafir, se me dosh të Allah, në mos me dosh fjallin e ti, këto nuk shkojmë bashkë. Ajë që e dënë Allah subhanu wa ta'ala pa tjetër duke me dashtë dhe fjallën që e ka qua Allah subhanu wa ta'ala të arë atë na, është Kur'ani. E qysh me dashtë Kur'anin, ajë që nuk e dënë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam.
Se Kur'anin durët e tona me ka arë ndryshe, vetëm në përmjet gjumës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ja ka mësua Kur'anin Gjibrilit, melekut Gjibril. E Gjibrili ka prua shpallin fjallët e Allah të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ne ka mësua neve. Allahu nuk ka mundësi më dashë nëse nuk duhet fjallë ati Kur'ani, as Kur'ani nuk duhet nëse nuk duhet qaj pejgamber që nga ka prua neve Kur'anin dhere këtu. O alamet u hubbin nëbi, e qështë e dënë pejgamberin a.s. aje që ditën e anatën fletë këndër sunetit pejgamberit a.s. Qështë është kë njeri muslimat, qka falë kë njeri farz e sunet, kurse vet e luftonë, folë e këndërshtonë sunetit e pejgamberit a.s. Pra kjo e robë është kjafja. Për te përmenim fillim se qështë e tjenë transisht ma dhe, ajo që ka orë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe është vërtetuar hadithet vërteta, por neve s'ka vetë me bo amin. Nuk ka vend robi me kalzuë se a i përqen që kjo puna si përqen, a orë që kjo pun e mirë as është e mirë. Nëse ka orë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një pun e ka punu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, aja ma dhe më konë qështje e krime për neve. Nëse nuk është qështje e krime, personi nuk o musliman. Një vepër që e ka bërë pejgamberi sa për vete, e një fjalë që e ka thuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose një vepër që e ka pëlqyer ose fjalë që e ka pëlqyer, ato të mukon pjesë e fesë tonë. Dhe nëse dikush flet kundër sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çfarë do të jetë ai? Një prej suneteve, cilat do të jetë prej më të voglave apo më të mëdha, prej të dukshmeve apo prej të voglave ose të mëdhave? Ai që kundërshton sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai ka kundërshtuar Allahun direkt. Përse Allahu subhanahu wa taala ka thonë në Kur'an, "Men ata'a ar-rasul", ai që i nënshtrohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "faqad ata'a Allah", ai automatikisht i ka nënshtruar Allahu subhanahu wa taala. E ai që e kundërshton sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose fjalën e tij, ose punën e tij, aje ka kundërshtuar direkt Allahum subhanahu wa ta'ala. Wa alamatu hubbullah wa hubbul Kur'an wa hubbul Nabi wa hubbul Sunna, shenja që tregon se robi e don Kur'anin, e don Allahum subhanahu wa ta'ala, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e don sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është me dasht ahiretin. Gjithse cila lidhët me njëna tjetërën. Aj që e donë Allah, du të me dashë Kur'anin. Aj që e donë Kur'anin, du të me dashë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Aj që e donë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, du të me dashë sunetin e tij, me praktikue. Aj që e donë krejt këto, o tashmë du të me mërzit për ahiret. Du të me dashë jetën tjetër. Për të shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kanë plotësu, i kanë plotësuar gjitha këto kushte, dhe e kanë dashë vdekjen më shumë se sa jetën. Kanë thonë komentatorët e hadithit, jo se ata kanë dashë vdekje, po kanë ditë se nuk ka mundësi në gjennet me shkuve pa kalu ka vdekja, për këto kanë pas dëshirë me kalu o këtë qështë më frikë e më taku me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kurse tash, robë nuk e dojnë vdekje, nuk e dojnë ahiretin, dojnë me jetu në këtë dunjo. Edhe kjo smundje i ka ka për dhe pjesë të modët muslimanve. A kjo normal do të më konë cilësi e jahudive, e kreshterve. Je vëtu ahaduhum leu ju ammeru elfe sene. Të dhe Allahu, ata kanë dëshirë me jetu e nimi vjetë. Se ata në qëfarë, ata që në dunjo kanë, s'kanë të jetërma. Ata një qënë vjetë të dhejtë, ashtë të dhejtë, për ata e në pak. Je vëtu ahaduhum leu ju ammeru elfe sene. Ata kanë dëshirë me jetu e nimi vjetë. Wa ma hua bi mozah zihi imin el adhabe ju ammeru. Edhe mi ardhon imër që ka që Allahu nimi vjetë. A petë nuk mujnë me pështu prej zjarëve në gjehnemit. Porse, muslimanët e kanë qëtër qështje. Muslimanët jetë knoqër me atë që Allah subhanahu wa ta'ala ka caktua për ta në këtë dynjo. Sa ka caktua Allah për i rizkut, jetë knoqër me te. Sa ka caktua jetën, jetë knoqër me te. Kur të bënë e gjelë Allah subhanahu wa ta'ala në vikë, jetë knoqër. Porse, ahiretin duhet me dashtë më shumë se sa. Më shumë se sa jetën e kësaj dynjo e për ta. Allah subhanahu wa ta'ala e thëtë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, qal al akhiratu khairun lak min al ula, akhirati jeta tjetër pas vdekjes për musliman është më mirë se sa jeta kësaj dhunje.
Dhe problemet e gjithë kësaj është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka nxitë muslimanët me falë nafile, me falë namaz dhe sunete, me shtuar vepra vullnetare, tjetër të agjërimit, atje në sadakas, atje vepra tjera që i punon të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e më mundua më përgjasua sa ma shumë me pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe me ikë kundërshtimeve sunetit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për shkak se është çështje e rrezikut, rrezikimit besimit të robit. Pastaj, nëse i bën këto, e plotëson këto kushte, Allahu subhanahu wa taala është i kënaqur me këtë rob në dynjë, edhe e çon robin që është i kënaqur në dynjë që në xhenet në ahiret, ne lutim Allahu subhanahu wa taala që të na bëjë dashur sunetin në praktikimin e tij, e të urrejtë mbi datën e largimit prej tij, wa qulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.